Në qoftë se i ndikuar nga magjia dhe veprimet e këqija i ke bërë nën efektin e magjisë, a konsiderohet gjuna për ty apo gjuna për magjistarin që të ka bërë këtë lloj magjie? Njeriu që është i sprovuar me magjinë ose me mësyshin, nuk mund justifikohet për mëkatet e tij se jam me mësysh apo jam me magji, përveç se në një rast. Atëherë kur ai humb kontrollin dhe bën një mëkat apo një gjuna jo nën koshiencën e tij. Pra nuk mund përdorësh ti nga më magjion, pse bëra këtë haram se jam me magji, jam në efektin e magjisë tani. Kjo është pastaj mes njeriu dhe Zotit. Nëse ti me të vërtetë ke bërë në efektin e magjisë dhe s'ke pas kontrol mbi arsyen tënde, okay, je i falë, s'ke gjuna për këtë pjesë. Më që se ti je koshient, ke qeni vetëdijshëm, i arsyeshëm dhe i arsyetueshëm kur e ke bërë veprimin. Po ndoshta mund të kesh pas tundim prej magjisë, mund të kesh pas nxitje nga magjia, mund të kesh pas nga xhinët, nga cmim, po ama ke qenë ti i vetëdijshëm dhe koshient për hapin që po hedh, në këtë rast nuk arsyetohesh. Dhe në rastin e parë kur ti je jashtë kontrollit mbi arsyen, mbi logjikën, atëherë je arsyetuar tek Zoti. Pavarësisht se duhet dëmi shpaguar që është bërë, dëmi duhet shpaguar, por nuk ke mëkat tek Zoti, qësisë.